Ingrid Betancourt ishte në garën presidenciale në Kolumbi në vitin 2002 kur u rrëmbye nga organizata guerilase e njohur si FARC apo Forcat e Armatosura Revolucionare të Kolumbisë. Për 6 vjet e gjysmë ajo jetoi si pengu i tyre në xhungël, deri në momentin kur qeveria kolumbiane në bashkëpunim me qeverinë franceze ndërmori një aksion të guximshëm për lirimin e pengjeve. Ajo shqetësohej se mund të mos ishte më asnjëherë e lirë. Ingrid Betancourt ishte një senatore kolumbiane që po bënte fushat për zgjedhjet presidenciale si kandidate e partisë Oksigjeni i Gjelbërt, kur ajo dhe menaxherja e fushatës Clara Rojas u rrëmbyen në një zonë të kontrolluar nga rebelët e FARC. Shumë shpejt ato u bën pengje në xhunglën e Amazonës. Guerillasit e organizatës FARC i filmonin rregullisht pengjet për të provuar se ata ishin gjallë dhe ende të vlefshëm për të kërkuar para për lirimin e tyre. Betancourt u përpoq të largohej 5 herë, por çdo herë u kap përsëri dhe mori dënime të reja. Në korrik 2008, një helikopter u ul në kamp për të transferuar 14 nga pengjet. Ata dukeshin të ishin rebel të lidhur me organizatën FARC. Robërit menduan se ata do të lëvizeshin edhe më thellë në Amazon, por kur hipën në helikopter, kuptuan se ata që dukeshin si rebel ishin shpëtimtarët e tyre. Betancourt u ribashkua me familjen e saj, përfshi 2 fëmijë që kishin qenë 13 dhe 16 vjeç në kohën kur ajo rrëmbye. Ajo thotë se dashuria që kishte provuar para rrëmbimit e ndihmoi të mbijetonte. Shikues nderuar, ashtu siç e ndoqet edhe nga inserti, sot kam të ftuar zonjën Ingrid Betancourt, është politikane e njohur kolumbiano-franceze, ish senatore dhe aktiviste antikorrupsion, veçanërisht kundër korrupsionit politik, siç e ndoqet edhe nga inserti, ajo ka qenë e marrë peng prej 6 vjetësh nga një organizatë kolumbiane. Ms. Betancourt, thank you very much for being in our show. Thank you so much. Ms. Betancourt, you were abducted... Zonja Betancourt, ju rrëmbyet në vitin 2002 duke u mbajtur peng për 6 vjet nga organizata FARC, Forca Armatosur Revolucionare e Kolumbisë. Çfarë mund t'i thoni publikut shqiptar në lidhje me këtë eksperiencë? Well, I could say many things, but perhaps the most important is that our treasure is freedom. It's the base for our human dignity. When we're stripped from our freedom. Mund të them shumë gjëra, por ndoshta më e rëndësishmja është se thesari ynë është liria. Ai është themeli i dinjitetit tonë njerëzor. Kur na heqin lirinë dhe nuk mund të jetojmë bazuar në vlerat dhe parimet tona, atëherë jetojmë si kafshët. Gjatë kohës së rrëmbimit në xhungël, trajtimi kafshëror e lidhur pas një peme për pothuajse 7 vjet, duke u abuzuar dhe torturuar. Tortured. What kind of abuses? Çfarë lloj abuzimesh? You know, it's all kind of abuses. It's psychological abuse, it's physical abuse. It's also some type of perversity when you are dealing with people that Të gjitha llojet e abuzimeve, abuzim psikologjik, abuzim fizik dhe perversitet. Kur ke të bësh me njerëz të cilët kanë fuqinë për të vrarë, sepse janë të armatosur dhe nuk njohin asnjë ligj, ti je thjesht komoditet. Për ata, dhe jeta jote është sikur ata e kanë marrë me ujdi dhe mbetesh në dorën e njerëzve që mund të jenë shumë pervers dhe si grua, kjo i bën gjërat edhe më të vështira. Unë isha në duart e një organizate machiste, një grup guerillas komunistë dhe mua më shikonin si armik i klasave. Unë gjithashtu isha një armike, sepse isha politikane dhe gjithashtu një grua, dhe kështu shikohesha, si rrezik, sepse të gjithë këta burra ishin shumë të friksuar se mund të joshja dikë dhe të arratisesha, dhe përpasoj, trajtimi ishte veçanërisht i ashpër ndaj meje. So I was a danger, because amongst all these men, they were very afraid that I could seduce someone and run away. And so the treatment was particularly rough on me. Yeah. Zonja Betancourt, pse ju rrëmbyen? They abducted me because I was a prominent politician. I was running for presidency. And they wanted to have someone that would give them media exposure.
Më rrëmbyen sepse isha një politikane e njohur. Garoja në zgjedhjet presidenciale dhe ata kërkonin dikë që do i ekspozonte në media. Në momentin që u rrëmbeva, i gjithë kombi dëgjoi për organizatën FARC, jo vetëm kolumbianët, por i gjithë bota. Në këtë mënyrë, FARC-ut nisi të i dëgjojë zëri dhe të kishte të drejtën e fjalës, sepse më kishin mua peng. Ata më kishin rrëmbyer dhe gjithashtu ekzistonte problemi qeverisë në Kolumbi sepse politikisht isha në opozit dhe mendoj se të gjithë kishin interes për të më mbajtur larg politikës. Mendoni se rrëmbimi u organizua nga qeveria? I don't think that it was organized by the government, but I think the government was responsible for many things that happened. The day of my abduction, Nuk mendoj se u organizua nga qeveria, por mendoj se i qeveria ishte përgjegjëse për shumë gjëra që ndodhen. Ditën e rrëmbimit tim, ata më kishin larguar truprojat, sigurinë time. Më lanë që të shkoj në një vend të rrezikshëm pa informacion, se përbënte rrezik. Sipas informacionit që kisha, vendi ishte i rrethuar me prani ushtarake dhe helikopter. The whole zone. Why were you in that area? Përse ndodheshit në atë zonë? I was in my presidential campaign and I was going to a village that was a very special place because the peace talks had been Isha në fushatën time presidenciale dhe po shkoja në një fshat që kishte rëndësi sepse bisedimet e paqes ishin mbajtur në atë fshat dhe kryetari komunës atij fshati ishte nga partia ime. Dhe ai më kishte telefonuar mua sepse ishte frikësuar duke qenë se bisedimet e paqes kishin përfunduar dhe mund të shndërroheshin në një shenjesë të rdhune nga të gjitha grupet që ishin kundër bisedimeve të paqes. Presidenti i Kolumbisë në të njëjtën ditë shkoi tek i njëjti vend dhe ai nuk pati asnjë problem. Ai donte të i vërtetonte kolumbianëve se ai vend ishte përmirësuar, se ushtria e kishte vënë në kontroll dhe se nuk ishte asnjë problem për të shkuar atje. Ai më mohoi mua si kandidate opozitës të drejtën për të mbrojtur. Në atë situatë, ai mban përgjegjësi personale për atë çfarë ndodhi. It's in that situation that I believe he bears personally a responsibility for what happened. Teksa mbaheshit peng për një kohë kaq të gjatë, a menduat ndonjëherë se tashmë ka përfunduar gjithçka dhe se nuk do të dilë një gjallë prej aty? I always had faith. And I was in a mood of escaping. I did so many attempts of escape. Unë gjithmonë kisha besim, isha në gjendje të shpëtoj, bëra kaq shumë tentativa për t'u arratisur, një sër përpjekjesh, madje arrita të largohesha, por mbijetesa në xhungël ishte shumë e vështirë. Mu desh një kohë gjatë për të mësuar se si të mbijetoj dhe të gjithë eksperiencën e ndava me pengjet e tjera. My fellow hostages and one of them How many were there? Sa pengje ishit? Lots. At some point we were 65, but then at the end of my captivity I was in a group of 5. They had Ishin shumë. Në një moment ishin 65 pengje, por nga fundi i pengmarrjes time mbetën 5 vet. Na kishin ndarë në grupe të vogla për të patur mundësinë që të lëviznim më shpejt, sepse po ndiqeshim nga ushtria kolumbiane. Por një nga pengjet që ishte me mua, të cilin e ndihmova që të arratisej, ai jo vetëm u arratis, por mundi të siguroj lirinë dhe me informacionet që mori nga ne, u mundësua një vit e gjysmë më pas operacionit të shpëtimit. Zonja Betancourt, si mbjetuat, ku flinit, si ushqeheshit? We ate rice and lentils. That was when it was good. If not, I mean, it was difficult. Imagine in the middle of the jungle having provisions was really a challenge. Ushqeheshim me oriz dhe thjerza, kur mund të hashin, sigurisht që ishte e vështirë. Në mes të xhunglës furnizimi ishte një sfidë. Flinim në tokë, mbi një flet gome në çadra ushtarake. Kështu që helikopterët dhe avionët që mbikëqyrnin zonën nuk arrinin të na gjenin. Pra ishim në kamuflazh. So we were camouflaged. Kur nisi komuniteti ndërkombëtar që të reagojë? Familja ime bëri një punë të jashtëzakonshme duke ndërgjegjësuar komunitetin ndërkombëtar.
Unë jam gjysmë franceze dhe gjysmë kolumbiane. Ishte vendi im I dytë Franca që më çliroi. Franca u tregua e jashtëzakonshme. Franca përpiqej çdo ditë që të gjente një zgjidhje. Kjo ndodhi gjatë presidentit të Sarkozy, I cili u angazhua maksimalisht për mua. Por njëkohësisht ishte edhe puna e palodhur e ish presidentit Chirac dhe kryeministrit Dominique de Villepin, I cili është miku im personal. Ata bën gjithçka për të më liruar nga pengmarrja edhe pse ishte shumë e vështirë. Kolumbia nuk ishte ndonjë bastion I Francës. Ajo është zonë influencë e Shteteve të Bashkuara. Sidoqoftë ishte fal bashkëpunimit të ekipeve të inteligjencës franceze dhe amerikane së bashku me ato kolumbiane, që të gjithë punuan në solidaritet për të më çliruar. Gjatë kohës që ishit peng, nisët të mendonit për të drejtat e njerëzit? I have been thinking of human rights since the first day I did politics, very young as a politician in Colombia. You know, human rights in a country like Colombia is at the core of the problem because we have. Unë kam menduar për të drejtat e njerëzit që ditën e parë që u angazhova në politik, pra në moshë fare të re. Të drejtat e njerëzit në një vend si Kolumbia janë thelbi I problemit. Kemi shumë korrupsion. Kemi patur problemin e Pablo Escobarit dhe karteleve të drogës, kokainës. Dhe më pas kishim problemin e guerillasve. Kishim grupe të ndryshme organizatash ilegale të armatosura që vrisnin njerëzit. Më pas, kishim sistemin ku drejtësia nuk ishte pika më e fortë. Kemi problem në vendosjen e drejtësisë në Kolumbi. Justice is not a forte in Colombia. I mean, we have problems of bringing justice to completion. Kjo për shkak të kokainës dhe trafikut? Yes, and the corruption. Po, kemi të bëjmë me një vend plot korrupsion dhe dhunë. Pra politikës I hyra pikërisht për të drejtat e njerëzit. Për drejtësinë sociale, sepse kemi gjysmën e popullatës në mizerje dhe dallimi mes shumë të pasurve dhe shumë të varfërve ishte diçka që vërtet nuk mund të pranohej. Dhe vazhdon të jetë kështu? Less now. I think that Colombia has done a very good work. Më pak tani. Mendoj se Kolumbia ka bërë një punë shumë të mirë dhe qeveria ish presidentit të Santos e reduktoi varfërinë me 40%. Padyshim që varfëria është e madhe. Por shumë njerëz që ishin shumë të varfër tani kanë mundësinë të shkollohen dhe të punësohen. Ka shumë për të bërë. Por ajo që nënkuptoj është se kur ekziston vullneti politik, gjërat janë të mundura. Pra trafiku I drogës nuk e ka bërë Kolumbinë më të pasur. No, it has been. Jo, në fakt e ka shndëruar Kolumbinë në një ferr. Zonja Betancourt, ju sot ndodheni në Shqipëri. Keni qenë këtu edhe herë të tjera. Cila është arsyeja e vizitës së sotme? Well, I'm here because I'm visiting the MEK. The MEK is an organization that I admire and respect. You know, when I first met the MEK, it was in 2011. Kam ardhur të vizitoj grupin në MEK në Shqipëri. Është një organizatë që admiroj dhe respektoj. Për herë të parë kam takuar ata në vitin 2011. Më kujtohet që u ftova nga një mik për t'i takuar ata. Bëra një kërkim në internet mbi këtë grupim dhe informacionet ishin negative. I quanin terrorist dhe njerëz të dhunshëm. Pastaj mendova, miku im është një njeri I mirë. Ai nuk është një person negativ. Dua t'i shikoj vetë se çfarë përfaqësojnë ata. Because I had been in the jungle with terrorists for 7 years. I know how a terrorist behaves, how they think, how they act. Unë kisha qenë peng I terroristëve në xhungël për shumë vite dhe e di se si një terrorist sillet, si ata mendojnë dhe veprojnë. Më pas u ftova në një prej konferencave të tyre. Dëgjova fjalimet dhe propozimet e tyre dhe më pas u takova me zonjën Raxhavi, drejtuesen e tyre dhe që nga I moment jemi bërë mike. Unë mendoj se ajo është një zonjë jashtëzakonshme, një lider e grua që kundërshton një diktaturë që përdor fen kundër grave që e ka varfëruar vendin. Unë mendoj se iranianët në Iran sot janë pengë I qeverisë së tyre. I really think that Iranians in Iran today are hostages of their own government. They cannot speak. Thoni se mund të jetojnë më mirë?
oh my God, I mean, I hope that democracy will come to Iran, and I really think that Miriam Rajavi is an option. So I want to help them. So I'm here because, you know, they went through a very dire situation. Unë shpresoj që demokracia mund të shkojë në Iran dhe mendoj se zonja Rajavi është një opsion. Unë ndodhem këtu, sepse grupi MEK ka kaluar në një situatë shumë të vështirë. Ata kanë jetuar për shumë vite në Irak. Grupi MEK dhe Amerikanët nisën një marrëdhënie shumë të mirë, por Amerikanët u larguan nga Iraku dhe në pushtet erdhi qeveria irakiane që u shndërua në një marionet të Iranit. But when the Americans left Iraq and the new government of Iraq came to be, it became a puppet of the Iranians. And so it was crazy because the people of the MEK became a target, a military target. And there were bombs and there were killings. Grupi MEK u kthye në një shënjestër dhe në Europë po e shikonim gjërat që po ndodhnin në Irak dhe e dinim se këta njerëz duhet të largoheshin nga Iraku, por nuk dinim se ku t'i çonim. Dhe aty doli Shqipëria që u tregua e jashtëzakonshme. Unë vi këtu që të takoj grupin MEK, por edhe që të falenderoj Shqipërinë. But I come here also to thank Albania. Jeni takuar me autoritetet shqiptare? I have met several of Albanian authorities. I am, you know, I have this profound feeling that Albania has been this country where everybody helps. Kam takuar disa prej autoriteteve shqiptare dhe kam krijuar përshtypjen se në Shqipëri që të gjithë të ndihmojnë si në qeveri ashtu edhe në opozitë. To solving it. It's really for me a surprise. And it has also changed, I think, the way in Europe we see Albania. Që të gjithë ata që takoj janë njerëz të cilët e kuptojnë problemin. Kjo ka ndryshuar edhe mënyrën se si e shikojmë ne në Europë Shqipërinë, sepse ka vërtetuar se është një partner serioz në negociata. Jam shumë e prekur se si u keni dhënë zgjidhje dhe siguri njerëzve të cilët ishin në shënjestër. Security and safety to people that were, I mean, a target because of their belief, because of, you know, their political... Sepse janë opozita? Sepse janë opozita e vetme e Iranit. Ms. Betancourt, have you visited... Zonja Betancourt, I keni vizituar ambientet e reja të MEK në Manaz? Çfarë pat atje? What did you see there? Well, actually, I'm staying there. Unë në fakt po qëndroj atje. Vërtet, pra nuk qëndroni në hotel? I asked them to stay there because I always wanted to visit them when they were in Iraq and I couldn't. And then became the bombing, so it was out of question. So here I want to stay with them. And, you know, I mean, it's lots of work. They are constructing amazing facilities. Jo, unë kërkova atyre që të qëndroj atje sepse unë gjithmonë dëshiroja të vizitoja ata kur isha në Irak, por nuk ishte e mundur. Më pas nisën bombardimet dhe as nuk diskutoj që të shkoj atje. Këtu unë vendosa të qëndroj me ta. Ata po ndërtojnë ambiente të jashtëzakonshme me duart e tyre. Ata janë mikpritës dhe më kanë pritur në mënyrë shumë të mirë. It's nice. And today I went to visit all the compounds and it's amazing. They have all kind of, well, first in medicine, they have everything. They have dentists, they have for the eyes, they have for the heart, they have even to repair the prostheses of limbs because they have wounded people from those bombings in Iraq. Sot arrita të vizitoj të gjitha ambientet e tyre dhe janë të jashtëzakonshme. Ata kanë dentist, okulist, kardiolog, por merren edhe me vendosjen e protezave për gjymtyrët, sepse kanë shumë njerëz të plagosur nga bombardimet në Irak. Më thanë se ata po punojnë edhe me mjekët shqiptar, madje kishin edhe një bashkëpunim për fëmijët vendas. To have them a test of seeing and then they gave them So they're doing humanitarian work? Pra po bëjnë edhe punë humanitare. Po, dhe po e tregojnë me fakte. Shumë e bukur. Ms. Betancourt, how do you see the situation? Zonja Betancourt, si shikoni situatën në Iran dhe cili është roli I MEK? Well, the role of MEK is very important because it's the only opposition that is left. It's the opposition. It's a democratic opposition. Miriam Rajavi has laid out a plan of
Roli i Mekë është shumë i rëndësishëm sepse është e vetmja opozit, një opozit demokratike. Mariam Rajavi ka shpalosur një plan prej 10 pikash, tek i cilin e besojmë. Ne besojmë te demokracia, ne besojmë te shteti i së drejtës, besojmë te paqja dhe te barazia gjinore ku gratë gëzojnë të njëjtat të drejta me burrat. All those things that for us we take for granted in Iran do not exist. People are hanged in the trees because they think otherwise, because they are not supporting the government, and you have old people that are killed, pregnant women. Të gjitha këto gjëra që ne i marrim si të mirëqëna në Iran nuk ekzistojnë. Atje njerëzit varen në pemë sepse mendojnë ndryshe dhe se nuk mbështesin qeverinë. Atje ekzekutohen të moshuarit, gratë shtatzëna dhe fëmijët 11 vjeçar, sepse kërkojnë jetë ndryshe. Unë mendoj se Mekë është një burim shprese për iranianët, të cilët janë në protest. Prej një viti, ata kanë protestuar në të gjithë Iranin. I kam ndjekur protestat dhe habitem që mediat në Perëndim nuk informojnë për ato që po ndodhin në Iran. I'm always surprised that our medias in the West do not inform about what's happening in Iran. Well, Ms. Betancourt, thank you very much. It was a real pleasure. Thank you so much. Shikues nderuar, unë ju falenderoj për vëmendjen. Mbas shihemi javën tjetër, vijoni ta shkruani mendimet tuaja në faqen tonë në Facebook, emisionin mund ta ndiqni edhe në YouTube. Bashkëmirëpafshim.